Në shkrimin original i fjalimit të ish presidentit Donald Trump, ditën pas sulmit në Kapitol, përmendet deklarata të fortë, akuzoi departamentin drejtësisë që të siguroi se të gjithë shkelësit e ligjit do të tretoheshin me të gjithë forcën e ligjit dhe përmendet shprehje si sulmuesit nuk më përfaqësojnë mua. Por këto fjalë u fshin me një vistë trash të zezë, me sa duket nga ish presidenti Trump, i cili u bëi ditur nga hetuesit e komisionit posaçëm të dhomës përfaqësuesve. Ligjvënësja demokrate Elaine Luria, e cila është antare komisionit e tij, morën në Twitter të hënën një video të shkurtër ku përfshihen dëshmitë e ndihmësave të shtëpisë së parë që diskutonin fjalimin e ish-presidentit Trump në 7 janar, si dhe një foto e manuskriptit me shënime dhe një pjesë që ishte shënuar për të fshirë. Në njërin prej filmimeve, vajza ish-presidentit Ivanka Trump i konfirmoi komisionit se dokumenti duket si një kopje dorëshkrimit të fjalimit të asaj dite dhe se shkrimi duket si shkrimi i dorës babait tim. Kur komisioni e pyeti ndihmësin e shtëpisë së parë, Jared Kushner, njëkohësisht edhe bashorti Ivanka Trump, se përse ish presidenti u vuri vizë disa rreshtave të caktuara, ajo përgjigj dyherë, nuk e di. Në video në publikuar nga komisioni e hetimor, shfaqet manuskripti i fjalimit të ish presidentit Trump në 7 janar. Komisioni e bëri publike këtë video me minutazh 3 minuta dhe 40 sekonda si një hap për që pason seancën e fundit të gjimore të verës, të cilët hetuesit treguan pjesë nga përgatitja e fjalimit të ish-presidentit. Në ato pamje, ish-presidenti Trump shfaqet i trazuar dhe diskuton fjalët me stafin që i është pranishëm për fshirë vajzën e tij Ivanka. Në një moment ai thotë, nuk dua të them që zgjedhjet kanë përfunduar, dhe përplasi grushtit. Komisioni po bën publike materialet e reja në kuadrin e nxjerrjes së të dhënave të mëtejshme, pasi 8 seanca të gjemore gjatë verës paraqitën gjetje të përftuara mbi 1000 intervista gjatë periudhës hetimore një vjeçare që në fund të fundit s'ka nxjerrë ndonjë gjë të madhe.